pikrisht për këtë frymë të bashkëpunimit dhe të kenunit një dore vetme para zullumeve, para fatkeqësive, para çdo gjaje të padyshëruar, jemi urdhëruar në librin tonë të shenjtë. E kështu urdhërohemi përgjatë gjithë rrjedhave të historisë së njerëzimit. E nëse bijem prej e zullumit, e nëse bijem prej e afetarizmit, e nëse shkojmë pas thirrjeve të kujdo qoftë, që na don larg besimit dhe rrezatimit të tij në jetën tonë, patjetër që ne do të humbasim dhe do të bijem në dekadenca dhe në anarshi. A nuk jetojmë sot dhe nuk shohim prekje të anarshisë në shoqërinë shqiptare? A nuk shohim aty këtu që ti ke nevojë për të marrë të drejtën tënde, për të marrë atë që të takon, dhe ti nuk mundesh me e kërku dhe nuk e arrin dot, sepse tentakulat e të keqes janë për hap gjithandej, për te propagandave boshe të atyre që thonë se ne kemi arrit dhe jemi ba kulmi i botës. I lutëm Allahut Azza wa Jall me e rujt shkodrën tonë, Shqipnin tonë, prej zullumit, prej anarshis, prej krimit, prej drogës, prej çdo vepre për cilën Allah Azza wa Jall nuk është razi. Dhe i lutëm Allahut Azza wa Jall me na ba njerës të përgjeshëm për të jetu me dinjitet, për të bashkëpunu me dinjitet vendet dhe njerëzit e pafajshëm që vriten anë mban botës, që përballen me terrorin, me dhunën, me ekstremizmin, me format të ndryshme të terrorizmit. Mos harrojmë ata vëllezër të dashur dhe të shtrenjtë, për të cilët shumë njerëz edhe heshtin dhe nuk guxojnë të flasin, dëshmorët e Gazas, popullin fisnik të Palestinës, por jo vetëm, që vriten dhe ushtrohet dhun ekstreme dhe krime ndaj njerëzimit, ndaj tyre në mënyrë sistematike. I lutemi Allahu subhanahu wa ta'ala që emira e këtij besimi, e kësaj feje të përhapet dhe të gjithë ne të bahemi fenerë ndriçues për të sotmen dhe ata që vinë.